Na kemë bashkëpunim mirë me bashkësinë islame këtu në Lepjanë dhe me shëncotën Bereciti, si së përshifet edhe sot, na kanë këtu 30 antarë prej shëncotës të një më përfitu së këti mishit kërbonit. Janë shumë të misëtorë dhe për antarë shëncotës të tërë. Zakonisht, thuja se cdo herë në ndihmojnë për Ramazan, për festat Bajramit edhe kështu ndërku, familja që janë me nevoj për janëtarëve të tërë, njëmë përfitu së ndihma për shocotës Bereqete dhe për i bashkësis islami. Po besoj që për familjet cilat jo në nevoj, do e lecoj sa do pak duke pas për asyqe dhe ngritjen e qmimeve në përgjithsim vendin tonë, do e lecoj jetën e tyre, për dëshmërinë e tyre, është një hapë shumë i mirë edhe lusmi dhe që të kemi donacionet e tila në përkrojet të këtyre familjeve që kanë. E falenderojmë shoqatën e bashkisë islame në komunë Libionet, për mbështetjen ndaj familjeve, dëshmorëve, invalidëve dhe veteranëve të ushtrisë lindore në komunë Libionet. Ju jemi njës si bashkisë islame, po ashtu edhe komunës komunë Libionet, për mbështetjen e familjeve, dëshmorëve, të invalidëve, veteranëve, me gjithat për çdo ndihmë që ne ka dhënë, jemi falendërues ndaj tyre. Falenderojmë shoqatën Bereqeti, i falenderojmë bashkësinë islame të gjithë atë, na jemi si komunitet, komuniteti të Tashkali, gjithmonë sa ka pas diçka për kurbona, diçka që jena të përfshinjë. E falenderojmë të gjithë ata kush ka kontribu për kurbona, Allah i ka bëllë i shala,